Infrastruktura rrugore në Durrës vijon të mbetet nga sektorët ku investohet më shumë, por shënohen problematikat më të shumta, si për këmbësorët, ashtu edhe për drejtuesit e automjeteve. Në një intervistë për Adrianet, drejtori i ndërmarrjes rruga, Alion Hysko, shprehet se gjatë sezonit veror, punimet janë kryer gjatë natës, për shkak të trafikut që krijohej gjatë orëve të paradites, duke treguar edhe segmentet rrugore ku po ndërhyet aktualisht. Ai shton gjithashtu se është përforcuar edhe sinjalistika rrugore në të gjithë qytetin, si e vertikale, ashtu edhe ajo horizontale. Aktualisht kemi filluar në mbazmarimin e sezonit, gradualisht që dhe sezoni po mbaron, sezoni turistik, trafiku vazhdon bie, se deri tani kemi punuar natën për arsye të trafikut dhe të ngarkesës. Edhe kemi filluar të punojmë te rruga e xhamisë, tu siç po shikoni. Thjesht hajtje dhe sistemim të asfaltit. Punuar te rruga Dali Peza, i bëm një risistemim komplet të trotuareve, të riasfaltim komplet të këtij segmenti dhe ndriçimin rrugor. Ja aktualisht dje bëm dhe disa riparime te rruga Eugene Guza, bëm sistemimin e kvartallit të pallatit të ish baronësit që ushëm me do të sistemoj me lulishte, asfaltim, trotuar, është drejtmbarimi dhe aty. Gradualisht jemi duke i marrë gjitha akset e rrugëve një për një për të çuar drejt një përmirësimi total, domethënë. Kemi përforcuar sinjalistikën rrugore, si horizontale dhe vertikale në gjithë Durrësin. Dhe jemi drejt shkuarjes së një sezonit të dimrit që mos kemi probleme me paktën me akset kryesore të rrugëve. Në vimësi, puna do të përqendrohet në rrugët kryesore, ku sipas drejtuesit të ndërmarrjes rruga, po realizohet edhe një projekt për hyrjen e qytetit. Jemi duke i marrë hap pas hapi gjithë segmentet rrugore. Aktualisht ndërmarrja rruga ka marrë dhe sektorin e gjelbërimit dhe jemi duke i parë të gjitha së bashku, por kryesisht rrugët kryesore. Jemi duke menduar duke bërë një projekt për hyrjen e qytetit Durrësit, bashkëpunim dhe me kryetaren. Jemi duke i parë të gjitha hap pas hapi. Drejtori Hysko shpjegon se vendimi i Këshillit Bashkiak që e ka kaluar sektorin e pastrim gjelbërimit në varësi të kësaj ndërmarrjeje krijon më shumë mundësi për mirëmbajtjen e segmenteve rrugore dhe hapësirave të tjera në funksion të qytetarëve dursak. Ndërmarrja rruga ka pas vetëm rrugë, ndriçim, sinjalistik, kanalet e para, dyta dhe treta dhe është atashuar dhe sektori gjelbërimit. Për ne është mirë që ka arsi sektor, sepse duke marë inventar një rrugë që kalon në garanci në bazë 2 vjetësh, ajo rrugë ka dhe trotuarin dhe ndryqimin dhe asfaltin, po ka dhe gjelbrimin. Ka fërsisit e veta si sektor, por do bëjmë më të mirën për qytetin, për që ta arrim aty ku duhet.